E ndërkas që një person tjetër do të ketë probleme me organet e sigurisë e të hetuesisë dhe një prej personazheve të njohura shqiptare të TikTokut në llogarin me inicialet VB është arrestuar të martën në ndryshimin për abuzim seksual, pasi i u bë virale një video. Policia e PJ-s ka njoftuar për arrestimin duke thënë se i dyshuar është ndaluar për 48 orë. Pasi që kemi vretur në rrjetet sociale qarkullimin e një video incizimi të abuzimit seksual, stacioni policor Klin menjëherë kanë ndërmarrë masat e nevojshme dhe sot në orët të mëngjesit kanë identifikuar dhe arrestuar personin e dyshuar. I njëjti pas intervistimin nga hetuesit me urdhër të prokurorit të shtetit është ndaluar për 48 orë, thuhet në përgjigjen e policisë së Kosovës për rajonin e Pejës.